Mimo Jess. Mimo Jess, hier drüben. Jan Kusch, der Tierer mit Partizane oder Schopen. Die Jungs haben diese Woche sehr konzentriert gearbeitet. Wir haben heute Abend einen Stervit vor maximalen Jazz-Jazz. Aber jener schon bemerkt, dass er leuer an Essen mit der Tier schon abstiert. Weil sie was zu der Prim, der Prim-Bahn die Prinzipien betonen, als sie gehen, Parime betonen. Wir haben heute Abend einen Essen leer, sigur mit Bedi. Aber einen Essen, der Tier mit Puschen und Leuten mit Besinn. Nuk do t'imi ngarkoj në lojtarët, do i lajmë mundësin e ty me t'lunë, që t'ni e t'pishëm, sepse që t'imi ngarkoj lojtarët nuk është gjemje. Unë mund e me hy, me në rrit gjithmonë kur bëhet fjallë për i këtë temë, kampionati. Unë jam shumë i knaqër dhe ju falenderoj që i besoni disë qatë malë, si që është t'arrinë fitojnë kampionati, por njerëzit që në arrinë afer, njerëzit që i kajnë ëndra që vlaznijet bëhet kampion, është gjë e bukur shumë, por ne duhet jemi rallë t'i me këmë në tokë, edhe do t'i marrën gjithë të meshjes një nga një, për që ndrojmi në qdo kundërshtar, mos t'alakatemi, t'ri me këmë në tokë, për të vetëndjekim strukturën e lojës që ne do zhvillojmë neshin nga neshin që të rritin edhe nivelin të suatër, cilësin. Edhe një atë sistem, ne do të përdorim gjatë gjithë neshive që kemi. Si që kam lartë përmendur edhe në konferencët e më hershme, ne jena e një pozicion shumë të pavorshëm, dhe është normale, që tanë do të forcojnë, do të marrin merkato, do të bëjnë, do të marrin lojtarë më të mirë, edhe që ne t'na njekin dhe t'na bëjmë presionisht çështje normale, por ne nuk kemi frikë. Edhe flasim drejtën, për hir të vërtetës, edhe skuadrat tjera nuk kanë fletur gjumë. Kanë marrë lojtarë cilësor, të cilët i devojt nevojitën për kampionat. Edhe ekipet tjera kanë edhe trajner me eksperiencë, përgatitur, lojtarë mirë, edhe lojtarë skuadrave tjera që mundohen që të na bëjnë jetën më të vështirë. Në rastin që ato arrit na shënojnë, por ne do të bëjmë maksimumin që mos na shënojnë. Edhe si krijohet një skuadër mirë krijohet në rastin kur marrësh lojtarë të mirë. Por ne i kemi. Unë e di edhe për Hasanin që ka shku të Partizani, kam në gjuar për te. A ti i duhet edhe disa jatë që e të marrën vejtin, në seancën stërvitore, se nuk është gati, s'më më mërmëndi se është gati të luaj direkt për Partizani. Vetëm si i shemë po e marrë. Unë nuk me intereson fort se qëfar lojtarë që janë, si janë. Mu me intereson që si do luajtë në rakumë dhe neshë, që unë t'ja studioj strategjinë e tyre. Dhe përgadis një strategji time që unë të nërhy që ato mos në agodisim dhe mos në brendëme. Kjo është gjë e rëndësishme. Do thënë drejten, nuk jena të mëndu për rezultatin e nesërmen dhe elem fush. Për mu është më rëndësishme si do të vendosemi nesër në fush, si do të luajmë. Edhe lojtarët të mi e dinë dhe unë e besoj që unë ja kam dhënë vetë besimin që do të fim fush që të lozim dhe të japim maksimumin. O të fitoj, më të humim, nuk ka rëndësi, vetë të japim maksimumin. Dhe mës në eshe, sa të herë mund të japë përgjigjen që ju po kërkoni. Gjithashtu si lojtarë që ne kemi marrë dhe ekipe tjera dhe lojtarë tonë ka nevojë për kohë që të i kuadrohen në fushë. Kena shumë lojtarë të cilët janë përgatitur, janë me motivimin e duhur dhe besoj që nesër në fushë do jenë gati. Dhe unë do merrem edhe me stafin teknik dhe me mens trener të mi, që të përgatis një muaj që nesër që do të dalin fushë kundër Partizanit dhe do besoj që do bëjmë maksimumin. Këto ekipe që i keni po në rritje me merkato, blerje, gjëra, ato janë të i bo maksimumi që ne jetë na bëjnë jetën sa më të pështiri dhe që të jetësim për para. Ato mundohen që ne të asbresim, por ne do të shopim që si do të zhvillohet neshje. Dhe unë e merëm gjithë më të drejtë, neshje për neshje, në më thënë nga një neshje në neshje tjetër, i shopim ekipet që si janë, si luajnë, strategjinë e tyre, i përpunojnë pikat e dobët, të cilë është e rëndësishme për një trener si mua. Edhe unë e besoj që nuk do të ndryshojmë kur gjatë, por do të luajmë me njajtin princip, me njajtin status që kemi luajtur në çdo neshje. Djali im, të thëmë të drejtën, është lojtari i ri, ka perspektivë, por ai ka marrë shumë më shumë eksperiencë, edhe do t'i lajmë kohës, unë nuk mund të them se do bëhet më herë futbollist, por do duhet koha e tij. Koha e tij do të vinë. A është si gjithë lojtarët, nga një lojtari talentum, një djali ri, që mundohet, i cili ka dhe ndër të bëtë futbolist, por dënë kohën e vetë.